Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Tërmet 4.5 ball dje në mbrëmje, ankth dhe pasiguri në një pjesë të Shqipërisë. Një tjetër tërmet u ndjep mbrëmjen e djeshme në Shqipëri, duke krijuar gjendje ankthi dhe pasigurie, sidomos në zonën e Dibrës. Sismika Europiane, EMSC, njofton paraprakisht se tërmeti i orës 22:38 ishte me fuqi 4.5 ball i shkallës Richter. Fillimisht u raportua se tërmeti ishte 3.8 ball, por më tej u korrigjua dhe doli se ishte 4.5 ball. Tërmeti i djeshëm e kishte epiqendrën 14 km në jug perëndim të Kostivarit, ashtu si edhe tërmetet e tjera të ditëve të fundit. Sërish, thellësia ishte vetëm 2 km, duke bërë që tërmeti të ndjehet gjerësisht. Qytetarët raportojnë se ndjen lëkundjen e shkurtër, por të fortë dhe me orientim nga lart poshtë. Në Shqipëri, tërmeti është ndjerë sidomos në zonën e Dibrës, Peshkopi, Bulqiz e tjerë, por po ashtu është ndjerë disi më pak në Durrës e Tiranë. Megjithatë, nga banorët e Dibrës shprehet se ishin të friksuar nga ky tërmet i cili kishte magnitudën 4.24 të shkallës Richter. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.